Lartësoi Shqipëria si me levën e Arkimedit në këtë drejtim. Ju jeni pra, keni një rol vendimtar në ndërtimin e Shqipërisë madhështore. 5 vite pa asnjë taksë për secilin prej jush që do investojnë, do kthehen dhe investojnë në Shqipëri. Jo vetëm kaq. Klima më miqësore në Europë për biznesin. Pak vite më parë, miku i madh i kombit shqiptar, italiani dhe europiani i madh, Silvio Berlusconi, do të citonte në një konvenio të Forza Italia sistemin fiskal të Shqipërisë si model. Unë e garantoj mikun tim atje ku është. Garantoj ju, garantoj çdo biznesmen italian dhe të çdo vendi tjetër se Shqipëria do ketë klimën më tërheqëse për biznesin.